Njerëz, s'e keni iden ça më ka ndodhë sot në mëngjes. U zgjova, hapa TikTokun, mesazh në TikTok, Bes Kallaku, Bes Kallaku, ej! Mesazh Besi, përshëndetje komshit, kam pa video në TikTok, ishe super fantastik, kam menu një rol për ty ke filmi im i fundit. Po të lej numrin e telefonit, më kontakto. E i gzimi modhe, puth grun, puth gruja mu, puth unë grun, gruja bërtit falimnerit o Bes Kallaku, 4 vjet pa u puth. Ta mor numrin i ta mor në telefon, o Bes Kallaku jam komshiu, ajde më tha mu më tako, jam blok bisedoj mi qik për filmin. Menova me veten, gjithë ky Bes tash nuk vika do deri në vor, po hajt mo i 1500 lekshi më i mirë i harxhumi jetës time. Ku do mbite mo ky rast? Autobusi deri në qendër. Nga qendra i të hyp komve deri në blok. Shifun Bes Kallaku të mprit, puth une, puth Besi, puth une, puth Besi, puth Besi e puth une, shyqyr na ndau kamarieri që erdhi mori porosin. U ulem, nxori Besi i kontrat modhe, më tha mu kjo o filmi që do bëj, kjo o roli jot, gjitha shpenzimet i ketë pagujtme, po lek nuk ka, po do morësh super fam. E mora kontratën, tu e lexu, pak i dyshim, pak i habitur, se thash kokër leku tash i lek do e fitoj. Më pa Besi që isha kështu me dyshime, më tha mu, o komshi, tha nuk të vje mo ky rast po kape n'ajër. Zgjow, tha bo i zgjut, zgjow komshi, zgjow, zgjow komshi, zgjow, zgjow, o torollak. A pa syt kishte qenë gruja, isha bo vor për punë, inshallah sot zë pronari, hajde ju rujt zoti.